Zyrtarët e vëmëro dhe pëmënes vazhdojnë të kundërshtojnë kryimin e Akademisë Shqiptare të Shkencave dhe Arteve. Ministrive Qeverisjes Lokale Zlatko Perinski në intervist për Mian tha se nuk eksiston mundësi ligjore për një gjithë të tilë. Madja i sugjeroj kretarëve të komunave që e kanë paralemruar këtë akademi, që më mirë do të ishte rritja e kualitetit e jetës e qytetarëve se sa ndarja e mjeteve për diçka që nuk do të jetë në funksion në vitet që pasojnë. Komuna ka mundësi të financoj shoqata dhe organizata joqeveritare, por edhe ato shoqata dhe organizata joqeveritare duhet në një farë mënyrë të zbatojnë kompetencat themelore, për cilat pushteti lokal ekziston, që do thotë se nëse lezohet sakt ligji, mundësi ligjore për akademi nuk ka. Edhe Kryeministri Hristian Miskus të mërkurën tha se nuk është mirë që parate qytetarëve të hargjohen në organizata jo qeveritare. Të martën kryetarët e katër komunave me shumis shqiptare, Gostivarit e Tovës, Gjelinës dhe Qairit, pjesë të Koalicionit Vlen, i zhvilluan takim punë me shoqatën e akademikëve shqiptar. Koalicioni Vlen bërit të ditur se financimi i kësaj akademie fillimisht do të bëhe nga komunat shqiptare me synimin që më vonë të financohet nga bugjeti i shtetit. Kundër kësaj akademie deklaruan edhe partit opozitare lesë dhe më kurse Gjimpatje dhe Akademia Shkencave dhe Arteve të Macedonisë, të cilë të thanë se gjatë dekadës së fundit, institucioni ka pasur antarë shqiptarë dhe se Macedoninë e verjut nuk mund të përfasoj asë një institucion tjetër në asosiacionit akademike ndërkomptare.